Pse fasi pas radhës? Duke qenë se e kishët pa mundur të pyesja komisionerin edhe duke qenë se edhe sekretari përgjithshëm profesor administratën dhe komisionerin, kisha disa pyetje që do ishin në interes të shqyrtimit të kësaj ankese pra në Komisionin e Takimeve dhe Sanksioneve. Dëgjoj, më fal, për procedurë, ju lutem prezantoni kërkesën tuaj. Po? Dhe pastaj ne do vazhdojmë ta bëjmë interaktive, ju mundi bëni pyetje sekretarit. A të prezantoj para shtyrë? Po, pra ti dëgjojmë të treja palët. Në... Unë i kam me shkrim. Gjithashtu si në mënyrë të përmbledhur patjetër. I kam me shkrim gjithashtu 13 faqe. Gjithashtu do të kërkoj të depozitoj edhe disa prova në këtë shqyrtim gjyqësor. I pari është vendimi me numër 10, me numër 809 regjistrat 21-6-2021, me datë vendimi 13-7-2021 të gjyqtarit Juliana Xhiu, i cili ka bërë ndryshimet të fundit në regjistrin e Partisë Demokratike në vitin 2021 dhe është në formën e kërkuar nga ligji. Gjithashtu kemi dhe vendimin me numër 2 datë 13-12, datë regjistrimi 13-12-2021, datë vendimi 18-3-2022 të gjyqtarit Blerina Muçi, që ka bërë dhe ajo ndryshimet e fundit në regjistrin e Partisë Demokratike, që është kuvendi i 17 korrikut dhe statuti i ri, domethënë. Gjithashtu kemi vendimin datë 22/4/2022 të gjyqtarit Blerina Muça me ankues nga nënkryetari i Partisë Zoti Ngelet Alibej, disponim ankimi në të cilin është vendosur pranimi i ankimit palës ankuese Partia Demokratike e Shqipërisë, profesuar nga nënkryetari i saj Zoti Ngelet Alibej, ndaj vendimit nr. 3 datë 25/3/2022 gjykatës së rrezikut sot Tiranë. Gjithashtu kemi dhe i vërtetim nga gjykata e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm me numër 2148 protokolli datë 15/3/2023, në të cilin vërtetohet që ndaj vendimit numër 3 datë 25/3/2022 në shqyrtimin që ka marrë gjykata e jurisdiksionit përgjithshëm e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm ka vendosur mospranimin e ankimit të ankuesës Partisë Demokratike e Shqipërisë profesor nga komisioni i përkohshëm i rithemelimit, ushtruan ndaj vendimit numër 508, atë që referon për disponimin e ankimit, si një vendim ndaj cili nuk bëhet ankim, dhe prishin e vendimit nr. 3, që është vendimi i datës 25/3/2022, gjykatës së rrezikut sot Tiranë, dhe dërgimin e çështës për gjykim pranë asaj gjykate me tjetër rrugë gjykues. Në rast në mund të avën dispozicion. Në lidhje me ankimin, me themelin. Gjithë arsyetimi i komisionerit bazohet në dy pika. Pika parë është që sipas interpretimit literal të komisioneri pretendon që nuk është mjaftueshëm i qartë thot autorizimi për sa i përket datës specifike të zgjedhjes së 14 maj 2023. Komisioneri ngatron në këtë pikë dy lloje autorizimesh, autorizimi i posaçëm dhe autorizimi i përgjithshëm. Në koncept autorizimi i posaçëm është një autorizim për një veprim konkret të specifikuar qartësisht se kush është veprimi për cilën i deleguari ka kompetencat për përfaqësuarët deleguesin. Në këtë rast kemi të bëjmë me një autorizim përgjithshëm i cili ka lënë takra të përgjithshme në lidhje me gjithë sferën e zgjedhjeve lokale dhe me gjithë administrimin e zgjedhjeve lokale. Domethënë duke bërë ankime në kase, duke përfaqësuar, duke propozuar kandidatë të gjitha me radhë. Ky është një autorizim i cili i ka takrat e përmbledhura dhe është i përgjithshëm dhe kjo nuk besoj që dhe nuk duhet kishte përbërë arsye për komisionerin për të kthyer për të meta fillimisht edhe për të refuzuar regjistrimin e partisë politike në lidhje me çështjen e këtij autorizimi. Konkretisht autorizimi i pretenduar nga komisioneri si i jo mjaftueshëm i qartë i referohet zgjedhjeve vendore të vitit 2023 sipas datës së dekretit që do përcaktoi presidenti i Republikës. Tani ai autorizim mund të vlej për çfarëdo lloj date që mund të ketë zgjedhje vendore në 2023, mund të kishte në janar deri në dhjetor. Çfarëdo lloj date do vlerësonte presidenti i Republikës, atëherë ai autorizim përsëri është i vlefshëm.
sepse e ka takën e përcaktuar, thot për zgjedhjet vendore të vitit 2023. Ki përmend edhe nenin e kushtetutës, i cili përcakton që zgjedhjet janë periodike dhe duke pas konsideratë që zgjedhjet u zhvilluan në 30 qershor të 2019, detyrimisht ato do të ishin në vitin 2023, duke pasur periodicitetin e zgjedhjeve lokale. Gjithashtu, fakt tjetër që përmend është kodi zgjedhor, i cili përcakton që periudha e zgjedhjeve është nga 15 prilli deri në 15 maj, që është dhe periudha në të cilin përcaktohet se kur do kryhen zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë. Përveç kësaj, autorizimi i jep takra përfaqësimi të përfaqësuarve, që jemi tre në atë autorizim, për të bërë të gjitha kërkesat dhe për regjistrimin e partisë politike në pranë institucionit qendror të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.